Zbulojnë konfliktet e Filipa Pajanit me të dashurën e tij dhe Sara Mançollarin, konflikt që përfundoi me ndarjen e tyre dhe akmarrjen e Desarës, e cila u arrestua për djegjen e veturave të ishte dashurit të saj. Burimet e policisë si dhe të afërmit të Mançollarit kanë pohuar se Desara ishte kërcënuar her pas here nga të afërmit e Filipit. Kjo sipas të afërmve të familjes së Desarës ka ndodhur gjatë kohës kur Filipi ishte në Greqi për të kryer shërbimin ushtarak. Palët kanë pasur versione të ndryshme në lidhje me ngjarjen dhe mosmarrveshjet mes tyre. Konfliktet e krijuara sipas pjesëtarëve të familjes së Desarës shtyjnë vajzën të ndahet përfundimisht nga i dashuri, ndërsa ky i fundit u kthye më shpejt nga shërbimi ushtarak në Greqi. Sipas SMS-ve të publikuara nga gazeta shqiptare.com, Filipi i lutet Desarës që të mos ndahen. Konfliktet u rikthyen një javë më parë ku pas një takimi mes tyre, Filip Mançollari ka qelluar të dashurën e tij duke ushtruar dhunë ndaj saj. Në komunikimet e tyre të fundit, vajza kujton dhunën e ushtruar nga i dashuri i saj ditë më parë. Tashmë Desara Mançollari është arrestuar për djegjen e autoveturave të familjes së Filip Papajanit, ngjarje ndodhur në rrugën Kokonozi në zonën e Kodrës së Priftit. Pikërisht për shkak të kësaj dhune është pretenduar se vajza ka vendosur të ndahet. Ndërkaq nga ana tjetër, gjatë një bisede të shkurtër telefonike, Filip Papajani, i njohur dhe me emrin Filip Qose, tha se gjithçka pretendohet nga të afërmit si tentativë për të justifikuar veprimin e Desarës.